Uji nga shtëpi dhe tokat është larguar prej disa javësh, por askush nuk është drejtuar në zonat e përmbytura për të kryer procesin më të rëndësishëm, post-përmbytje, siç është dezinfektimi. Në zonën e shtëpisë së Mushkajës, banorët I druan shpërthimit të ndonjë epidemie, pasi në territor u përzihen edhe ujërat e zeza me ato të shirave. Kanali kryesor është I mbushur me inerte dhe është burim dotje. Po, nevojshme, do të kapi slek, shonë zëmile shonë, sa. Tash I muaj gjysë kërën e të mëndën, këto borë, dhe të hinë shpi, I këne pasu hinë. Jo, për tanë, kom petë pjatë e dhe këto siber. Onë kërka I, me në orë me në disektuj këtë vënë se ere keqe qërpësin vjenë. Tash në doqin, me në shikuj fije pak në mirë bajnë. I shodhën dhe në zoti, vinët në hjeku një fije se vëllën qërpësin e kja edhe kja për 2000 që jashtë. Rëzikë shme është. Ta është në dojë zdo të unë plak jam, por unë bërë barva kjo një fësat për nesër, por gjithë kështë janë, ta në qaj unë të pari, ta në besaj se e dojnë këtë mirësime në eba. Rritja e temperaturave e bën akoma më të vështirë gjendjen e kanalit të ujërave të zeza, I cili përshkon rrugën kryesore, duke qenë vetëm disa metra larg banesave. Si kjo zonë, janë edhe të gjitha fshatrat e nën Shkodrës, që presin të ndërhyet me urgjensë për dezinfektimin, pasi përmbytja la pas ndotje të mëdha.